Përshëndetje dhe mirë se erdhat në televizionin Art dhe sot të startojmë me emisionin Dita Vion me ne dhe si çdo të martën e përzjedhim ndonjë temë, konkretisht në ditën e martë do të flasim për temat sociale, kryesisht për dhunën. Qoftë në familje, në shoqëri, dhuna ndaj gjinive, do me thënë dhuna në përgjithsi. Mirë po nuk mund të quaj sot intervist, sa që mund të quaj një debat, për shkak se sot kam këtu në studio një person shumë pozitiv. Prandaj dhe dita do t'ju shkoj shumë pozitive me këtë intervistën që ne do e realizojmë tani. Dhe pikrisht kam një profesoresh universitare, pran Universitetit të Tetovës, të Fakultetit të Pedagogjisë, është Besa Avziu. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Linda. Falënderit për ftesën që ma bëhet ju si medium, edhe pse ishte insistimi i kamoçëm para edhe një jave, ju insistua që unë të jem prezente këtu. Mendova se është arsyeshme që t'ju përkrahim si medium dhe t'ju përshëndesim për iniciativat e tilla. Është ne gjithandej shohim se emisionet në mëngjes, se ne si popull e kemi kulturën që të hapim televizorin në mëngjes dhe të shohim se çfarë ka. Apo në vend se të merremi me ndonjë aktivitet fizik. Por gjithsesi, është për ta përshëndetur fakti se ju nuk merreni me, do me thënë, të lëshoni një serial indian ku do të kaloj koha ashtu dhe nuk do të jep ndonjë mesazh pozitiv të reflektoj me pozitivizëm në shoqëri, po ashtu edhe më pëlqen fakti se shpesh merrni iniciativa të tilla që do të ndikojnë për atë se të merë frymë ndryshe emisioni, do me thënë prek një sfera të edukimit, arsimit, dhuna, si që është sot. Kam parë, kam djekur edhe disa emisione tjera të mëngjezit ku kanë qenë prezente edhe kolegët e mija, që shumë i përshëndes të gjithë kolegët. Dhe shoh që ju, me të vërtet mundoheni të jepni një mesazh në shoqëri pozitiv. Ne e dim se kohën e fundit mediumet janë të stëngarkuar me emisione debative politike. Nuk themi që ata nuk janë të rëndësishëm, pasi që ne shohim se si është situata dhe gjendja aktuale, por gjithsesi ne duhet që të frymëm ka njerë dhe ndryshe, edhe truri i të rinjve të funksionoj dhe pak më ndryshe. Prandaj, ju përuroj për punën që bëni dhe vendosa të visot në emision, t'ju mbështes dhe t'ju përkrah për të gjithë këto iniciativa që bëni. Ju lumt. Faleminderit, knajtësia është dojë rejona që t'kemi profesoresha si puna juaj dhe në shdojë rejemi t'hapur për bashkëpunim. Dhe pasi që unë dojë theksoj një dëvërtet që nuk e tregum, për ndryshe Besa është duke u marrë me temën e doktoraturës dhe ka ardhë vetëm për hatrin tim, se për ndryshe ka kohën shumë ngarkume. Dhe kur jemi të kohën ngarkume, Besa, si fillon një ditë e jotja e zakonshme? Po, një ditë, ndoshta të themi, kretë njerëzit, çdo individ në shoqëri ka aktivitete, kur zgjohet në mëngjes, do me thënë, qofta e që është anvise në shpi, qofta e që meret me marrëdhënie të punës, ka aktivitete brenda ditës, dhe unë nuk mendoj se çdo person nuk do të ishte ngarkuar dhe nuk them që unë jam më ngarkuar se të gjithë njerëzit në botë, por që dita ime fillon qysh në 8 të mëngjezit kur zgjohem se kam pas problem më parë të zgjimin e hershëm dhe këtë e din të gjithë që më njohin mirë dhe gjithmonë kam pas problem, por tash kam punuar me vetveten dhe zgjohem më herët, ta theksoj. Zgjohem prej 8 në mëngjes, e pi kafe në mëngjezit. Në punë ose në shtëpi? Në shtëpi e pi, edhe pastaj shkoj në punë. Do me thanë, prej aty nisin aktivitetet, raportet me studentët, bisedat me kolegët, njëre kemi që të shihemi me kolegët, të përshëndetemi, të ndajmë atë përditshmërinë që është shumë pozitive, do me thanë, ditat niset me një pozitivizëm, dhe pastaj vazhdojmë edhe me ligjeratat, me ushtrime, me aktivitetet tjera, pastaj si çdo njëri tjetër shkojmë në shtëpi, pregadisim ushqim, do me thanë, jemi të orientum edhe ka ana e familjes, ndoshta edhe shkojmë dikun për vizit në mbrëmje, vikendeve. Nuk i kemi edhe aqë të lirë ne që meremi me arsimin dhe që punojmë në për universitete, ka njerë edhe vikendi është i zanë, po është kënaqësi të punosh me student dhe të ndjesh atë energjin pozitive dhe sikur ti stagnon dhe sikur je gjithmonë e re. Ashtu ndjesh, se energjia pozitive që e përcjellin studentët dhe në qofë se me të vërtet ti e donat profesion, sikur ato mbjelin një generat, janë të një moshe, mosha jo në kalon, por ne mendojmë se jemi të një generata dhe këshu e përqëm atë energjin pozitive të rinis që ne e përcjellim studentët dhe ju si student që jeni në Universitetin e Tetovës, gjithë kështu ju përuroj se me të vërtet me një bëni punë aktivitete, krasa saj që studioni, njëkosisht mereni edhe me punë të ndryshme në kohën tuaj të lirë. Desha të theksoj për ata që nuk e din, se unë jam mësim dhënë se në Fakultetin Filozofik Programit Studimor Pedagogjik, unë njëkosisht jam edhe u thecë e programit studimor, për gjithë se të them,
Dhe ne aty shpesh debatojmë me kolegët për përmirësimin e cilësisë në arsim, për mënyrën se si duhet të organizojmë. Ndoshta jo gjithmonë gjithçka është ideale, ne e dimë edhe për mungesat që kemi, mangësit, por prandaj mundohen atë të punojmë dhe gjithmonë të rrisim cilësinë dhe të ngrihemi kështu si kolegium. Më falni. Okay. Unat që desha të theksoj është se njeriu kur është paraqit, domethënë shoqëria njerëzore, njeriu e ka pa të pamundshme të mund të ekzistojë si i vetëm. Domethënë nuk mund të ekzistojmë si të vetëm në shoqëri, apo? Dhe prandaj që të mbijetojmë, duhet të kemi komunikim, raporte me shumë njerëz të tjerë. Pse e thash këtë? Unë desha të ndërlidh me një element. Ne, domethënë punën që e bëjmë. Unë tash jam në emision, apo? Unë jam e ftuar si një person këtu. Por unë e di që unë nuk jam e vetme këtu, sepse unë nuk përfaqësoj vetëm vetveten, përfaqësoj një kolegium më të gjerë, të cilët unë dua shumë t'i përshëndes dhe t'i përuroj të gjithë kolegët e mi, sepse ata me të vërtet japin një kontribut të masë i përket edukimit dhe arsimit të breznave të ri, të cilët janë edhe ardhmëria e shoqërisë tonë. Po, shumë e vërtet. Unë fakt isha prezente kur ju realizuat atë shfaqjen me absolventët e pedagogjisë dhe pash se ju ndërmjet veti kolegët ishi shumë të lidhura, mund ta them lirish jo kolege po shoqe. Edhe njëkohësisht ishin dhe studentët e juaj këtu dhe ato flisnin çdo herë fjalë miradije si për ju edhe për gjithë mësimdhënësit e tjerë. Mirpo, derisa domethënë e shoh se gjithçka është mirë, punoni me studentët në atë kuptimin jo vetëm në atë marrëdhënie nxënës profesor, po si shok, mund ta quaj lirisht raporte të ndërsjellë ta kemi, domethënë si është domethënë ajo marrëdhënia juaj me studentët? Ne themi që edhe sa bëni mfal se them punë interaktive. E kuptova pyetjen sakt se çfarë deshë të jetë tema e diskutimit, do më thanë, ne raportin e kemi të ndërsjellë me studentët. Studentët janë të rinj, apo? Sa që ju afrojmë, ju apim hapsir, ata edhe mundohen të veprojnë, apo? Ne kemi raporte të mira, komunikojmë, shohim cilët janë ata kërkesat e atyre, po ka njerë kemi edhe atë distancën, do më thënë, që duhet të mbajmë gjdo gjë ka limit, të mos kaloj që themi në një kohë është shfaqur edhe pedocentrizmi, edini pedocentrizmi është kur gjithë shka rëtullohet rreth fëmijut, dhe tash fëmiju mund të thot, aj, aq është i vetëdijshëm, duhet të bëhem Spider-Man, që themi, apo Batman, apo Superman, dhe aj të hudhemi prej katit të 7, apo të 8, edhe ne duhet të ndëgjëm. Qarë duhet të them e këtë? Duhet të them që ne ju gjithmonë duhet të gjithë shka kur të shohim se nuk është në regull, apo ata e kalojnë atë limitin e distancës që kanë me raportin mësimdhënës në zënës, ne duhet që të marim dhe një mas, por jo tjeta jo ashtu e vrashtet, largose, ju nuk dini. Ato ndoshta ka njerë dine edhe më shumë se ne. Puna e tyre, ata mos tije, ne nuk jemi aty. Dhe më thënë, prezenca e tyre është shumë e rëndësishme për ne, sepse ne faktikisht jemi për ata, edhe ata për ne. Qarë thash, shoqëria është një, si të themi, të jemi të bashkuar të gjithë. Çdo njeri, çdo individ ka rolin e ti në shoqëri. Shumë e vërtet. Ju gjithashtu keni bërë dhe shumë aktivitete, keni marrë pjesë edhe në për seminare. Në flisni pak lidhje me këtë? Shifni, unë qysh në kohët e mija të studimore, do me thënë, do t'ju tregoj një detalj shumë interesant. Me që isha e vetë një shqiptare aty në grupë dhe kisha dy boshnjake kolege, me të cilat, dështë ta ka njerë themi, jo që i diskriminojmë njerëzit, po feja, apo ato kërkesat, idejet në lidhnin. Dhe ata ishin të aktive shumë dhe ishin në një, të themi, shoqëri politike e boshnjakve të ri atër në atë periudhë, në atë kohë. Dhe unë qarë bëna? Besa më thana, do të vish edhe ti me ne. Thash, po mërë pse jo, edhe pse jam shqiptare, thash, unë do të vi me ju, edhe unë së bashku me ata, qysh në kohët e studimeve, do me thënë, ndoqem shumë seminare, dhe ishë shumë interesant momenti kur më pyqin se, do me thënë, kush je, si je, kur prezentoheshim kështu, edhe unë prezentohesha, unë jam Besa Havziu, studentin e Fakultetin Filozofik të Universitetit Shën Kirili dhe Metodi në Shkup, vinga të tove, dhe ato gjithë këshu, se asë një nuk ishte, do me thënë shqiptarë, në mesin e boshnjakve. Po këshu që ishte shumë interesante dhe këshu e thyenim atë barierën e etnicizmit, do me thënë se ne ka njëherë duhet edhe bashkë të jemi, po varsi se qëfar strukture gjendet, apo qëfar nacionaliteti bën pjesë një individ. Do me thënë keni marë shumë... Po, për posa saj, pas ta kishim edhe në nivel të fakultetit
një trajnim që ishtë në, për komunikimin në mirëqenje, dhe aty ndoqëm dy seansa të seminari, që ishte një në semestrin e parë dhe një që u realizua në semestrin e dytë, ishte në fakt të djelave shkonim ne që të ndjekim atë seminar, dhe mendoj që shumë aty fitova ata disa shkatësit të themit që janë të komunikimit, durimit, për përgjigjen, do më thanë, si të zgjedhim situata që paraqiten konfliktet të ndryshme. Pastaj, pas studimeve përsërime që me njerë nuk munda të punsohem, isha e kyqur në shoqata jo qeveritare, edhe përmes atyre shoqatave, po ashtu UNDP-a ishte në atë ko, dhe unë punsova në një kompani sigurimesh, që ndoshta ishte larkë profesionit tim, po pash një interesim, pastaj aktivitete për, kishtë ndoqam një seminar, na erdhën disa trajnues prej Indie, të cilët tregonin si do të jetë decentralizimi në arsim. Në atë kohë unë isha shumë e re, dhe përshëndes edhe një koleg profesor Bujaminin që atë kohë ishte edhe ai prezent në atë seminar dhe qysh atëherë ne njihemi. Ishte shumë interesant, pastaj shumë trajnime tjera që vijonin, po ashtu eksperiencë, po eksperiencë, po ashtu më lindi ideja pastaj për një lojtore për fëmijë, domethënë bëra një projekt dhe ishte një boom që u shkaktua në atë kohë, domethënë e pëlqyen sepse ende nuk ishte ajo kohë tash kemi gjithandej në lojtore për fëmijë ku arbeton, ku e kalojnë kohën, por në atë periudhë them që nuk kishte shumë. Po, e shoh se jeni shumë person i hapur dhe e gatshme për bashkëpunim. Mirë, po njëkohësisht un sa pash si vin tua ju keni bërë dhe shumë hulumtime. Po. Na flisni pak për këto hulumtime që i keni bërë. Tash të themi hulumtimet. Ne hulumtime kemi profesionale dhe pastaj puna na kërkon që të bëjmë edhe punime shkencore të ndryshme, të cilat, domethënë, kam marrë pjesë në konferenca të ndryshme, ndërkombëtare të themi, po ashtu edhe një tash që është me impact global. Dua të them se krahas masterit që kisha që startoi punimi shkencor, të them ndër të parët, ishte roli mësimdhënësit në mësimin tradicional dhe atë bashkëkohor, ku unë edhe paraqita atë një hulumtim pak më voluminos, normal që ishte mbrojtja e masterit, dhe aty prej ka shumë fusha që janë në lidhje me arsimin, mësimin dhe atë se si duhet të ketë qasja mësimdhënësit, prandaj jo ndoshta rastisht edhe shumë i aprëndësia saj roli të mësimdhënësit, si duhet të jetë paraqitja e tij, në aspektin e jashtëm, në aspektin e mbrendshëm, raportin që e ka me nxënësit, mënyrën se si ndryshojnë. Do të thënë shoqëria është progres. Lëndët shoqërore, ne themi kjo shkencë, hec me kohën dhe ndryshon. Dhe gjitha ndryshimet që ndodhin në shoqëri duhet të futen edhe në arsim. Po, shumë e vërtetë. Jo të stagnojmë në mësimin tradicional të dikurshëm edhe tash mos të ndjekim reformat e shumta. Ka njëherë vetë mësimdhënësi mund të futë reforma. Themi kushtet materiale janë të rëndësishme, do më thanë të kesh financa shumë e rëndësishme, por jo gjithmonë vetëm kushtet materiale në qofë se ti me të vërtet donë të punosh, me të vërtet ke kreativitet si një mësues në vetë vete, ti mund të arish edhe me materiale shumë të... Nuk dyshoj që tash prindët nuk do të kishin bërë çdo gjë që fëmiu i tyre të merret me diçka. Sa e praktikoni ju këtë si mësimdhënëse në universitet? Shifni, unë mundohem ta praktikoj edhe në atë aspektin e ushtrimeve që i mbaj, domethënë krahas ligjëratave, në aspektin e ushtrimeve vin më shumë në shprehje kreativiteti, aktiviteti i nxënësve, po edhe në ligjërata. Nuk është ai metoda e dikushme që themi monologu vetëm dhe mënyra metoda e ligjërimit ku nxënësi të ndëgjojnë dhe mësimdhënësi ligjëron, ne përcjellim informacionin, ato duhet ta pranojnë si të gatshëm, qoftë negative, qoftë pozitive. Unë njëherë shpesh gjatë ligjërimeve dhe ndoshta qëllimisht e them një diçka që është gabim, edhe mundohem pres që studentët të reagojnë. Feedback. Po, edhe në qoftë se ato nuk reagojnë, po a ishtë kështu, atëherë e shoh që ata janë në temë. Janë aty, por në qoftë se ata reagojnë po, se ka njerë vetëm mund të thunë të pohojnë po, e atër e them, ajde edhe njerë për fjurë. Po ashtu studentet nuk mund t'i përgjithsoj gjithë, do me thanë, ne gjithë jemi me potencialet ndryshme, tash nuk mund të kërkojmë gjithë studentet të jenë të njëjtë, po kemi një brumë të shëndosh të studentet. Kjo është kryesore. Por, a i brumë i shëndosh, do me thanë, ka njerë kërkon që t'i inicosh.
të nxjerrish potencialin prej atyre studentëve. Pikërisht në aktivitetet që bëjmë në orët e ushtrimeve, vinë në shprehje potenciali i tyre. Ata vetë dalin në shesh. Ti e jep një detyrë, pastaj një punim individual, pastaj edhe një punim tjetër që e kërkon edhe sistemi i Bolonjës, tanjer që thotë që ka dështuar apo nuk ka dështuar. Shifni, ne duhet ta praktikojmë dhe ta që themi ta zbatojmë në mënyrën e duhur. Po. Se shpesh edhe nuk zbatohet në mënyrën e duhur. Mendoj që praktikojmë, po jo edhe jo vetëm unë. Praktikojnë edhe kolegët e mia. Po të shihni ju në disa orë ata janë shumë kreative, sepse është metodika e artit figurativ, pastaj metodika e punës edukative, këto kërkojnë. Këto në qoftë se në orët e ushtrimeve nuk bëjmë aktivitete me studentët, gjithçka është e kohë. Po, shumë e vërtetë. Bla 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 bla, edhe në fund asgjë. Po, shumë e vërtetë. Kjo është besa, domethënë automatikisht e njohët në këtë pjesën e parë të emisionit ton. Ne do të ndjekim një kronikë në lidhje me dhunën dhe do të rikthehemi përsëri ta vazhdojmë bisedën. Këtë bisedën e këndshme mund ta quaj. Thank you.
Rikthehemi në këtë pjesën e dytë të emisionit, ku pam, sa po pam, do me thënë një kronik shumë të dhimshme, mund të quaj lirisht, që ishtë përzjedhja e Besës, të falem ndërë shumë Besa, na emocionove me të vërtet me këtë kronik, edhe pse do me thënë biseduam lidhje me atë se qëfar kronike do me thënë do sjelim, dhe ishtë jashtë zakonisht e dhimshme, dhe do të vazhdojmë bisedën aty ku e lam. Konkretisht, si të duk kjo, si të duke, qëfar ndjen kur e shekëtë? Pasi që më theje se je shumë edhimshme. Po, si që pat ju edhe vetë, ajo është me të vërtet një kronik shumë prekse. Do me thënë, ndoshta do të shifni edhe nga emocioni kur flasë dhe e ndjeja atë bashkë, si të themi që e ka çdo njeri ka empati në vete që i ndjen dhimbje e të tjerve. Unë them që gjithandej njerëzit shpekulojnë se ne nuk kemi, s'kemi, jemi mirë apo jemi keq, të shohim se ka ende më keq. Por kjo që shpreh, ky video është pikërisht dhuna që ju shkaktohet fëmijëve, ju edhe vete patë, sepse shumë fëmijë edhe vuajnë nga dhuna që paraqitet nga faktorë të ndryshëm. Çdo ditë. Po, për çdo ditë. Po, si mund ta edhe pse ne nuk i shohim ka një herë, edhe nuk i ndjejmë, mendojmë se, fëmijët tash shumë mirë janë gjithë. Jo, nuk duhet të perceptojmë realitetin vetëm në këndvështrimin tonë dhe në rrethin tonë më të ngushtë se si ndodhin gjërat. Po, duhet të perceptohen edhe në një këndvështrim më të gjerë, do me thënë, jo vetëm ne, jo vetëm unë, por edhe masa më e gjerë, jo vetëm fëmija ynë, ose i familjarve tonë, për dhe ajë që nuk është i yni se si e tonë, dhe në qëfar balafaqohet në përdiqëmërin e ti. Shumë e vërtet. Pak më parë, përmendëm që fakt folëm për hulumtimet e juaja. Konkretisht, mund në flisë një lidhje matë, ke bërë ndonjë hulumtim për dhunën? Ajo? Ndë gjonje, ajo është një fush që ju të trajtohet më shumë sociologëve, por që unë në hulumtimin të ashtimin të doktoratës, që jam në prak të mbrojtjes, ju edhe vete theksuart, aty kam përfshi, do me thënë, sa shkolarët e mesëm paraqesin dhunë, do me thënë, sa koha e lirë dhe aktivitetit që ata i praktikojnë në kohën e tyre të lirë, ndikojnë edhe në formimin e kulturës për shfrytëzimin e drejtë të kohës lirë, duke i larguar disa nga aktivitetet e dhunshme që paraqiten të shoqëria jonë aktuale. Dhe aty mund të shohim dhunën gjithandej dhe mund të desha që ta theksoj me kolegen time dje duke pirë kafe edhe një grupacion moshere, aty për aty paraqita një akt dhune. Do me thënë, kishin, ishte shumë prekse, ti rinë, do me thënë, ke dalë një paus të bësh, do me thënë, si gjithë ne që punojme dhe dim që përgjatë orarit kemi edhe një paus, dolem ashtu në mënyrë, nuk ishim të frymzuara negativisht të dyjat, dolem që të pim kafe, për momentin para shkollës së mesme të medicinës, dy grupacionet të mëdhaja meshku ishin, edhe ata filluan që të rihen, ja grisën majicën tjetrit, dhe shkaktoj dhunë dhe një personi, kur aj personi filluj të ikë, pastaj ajo dhuna u shpërnda edhe të këtjeret, ishte një sigurimi që vrapoj që të ndalon atë, por besoni që ne u rënqethëm, që të dyja u rënqethëm.
Si vin këto konkretisht? Mund na tregoni pak? Do me thënë, desha njerë të them qërë është dhuna, si të definojnë konceptin e dhunës. Koncepti i dhunës në formë më të thjesht definohet si një loj agresiviteti që paracitet të njeriut, a i paracitet nga frustracionet e ndryshme të mbrenqme që ka njeriut, pas të mund paracitet edhe, do me thënë, gjithmonë dhuna është e qëllimshme. Ne duam që të praktikojmë një dhunë fizike të tjetëri, të alëndojmë tjetëri. Dhe pse paracitet në këto fenomene? Në që se definojmë dhunën si agresion, agresivitet që paracitet të njeriu, dhe me qëllim që të alëndojmë tjetërin, dhe të themi niveli më i ullët i dhunës, ne themi se është dhuna fizike. Pse, do të them, në këndvështrimin tim, pse është dhuna fizike? Se dhunën fizike ne e shohim me njëherë dhe mund të perceptem, mund të marim faktor, dhe me thënë, ishtë një mas që praktikuan dhunë, që ishtë shumë e të mershme dhe shumë ju e këndshme në atë moment që e kaploj pas të tanë ditën time, unë mendoja pse ato uzun, apo pse, këto shkaktar janë faktor të ndryshëm, duke unisur pre familjes dhe institucionit shkollë. Si mund të aprindi mos të ketë përgjegjësi të shoh, edhe pse ai është ende adoleshent, nuk i ka 18 vite. Zakonisht prind të shohim a ke ndonjë mjet ti çfar pse shkon në shkollë kështu i rritur. Po, zakonisht në përshkollimet e mesme ndodhin kjo për shkak të mendje madhësisë, domethënë bëhen një grup dhe haj ne do t'rregohemi më të fortë se tjetrit. Jo, ajo është fakt, po, një element, po ne edhe gjatë hulumtimit mu variabla që e kam hulumtuar aty delse, edhe ata ndoshta se jo gjithmonë hulumtimet janë përgjigjet janë të sinqerta, dhe me një moment shkollarët e mesëm shprehen se tek ne për aktivitetet e ndryshme që realizojmë brenda ditës nuk ndikon gjinia e kundërt. Në fakt realiteti është sa ndikon shumë. Shumicën e zënkave që bëhen në shoqërinë, në shohim edhe tek rinia, pse paraqitet? Paraqitet për ndë një vajs, apo? Po. Për ndë një, ne edhim se në atë periudhë dhe dashuria, po, dashuria paraqitet në atë kohë, ata janë edhe në zhvillimin e hofshëm të personalitetit të tyre, kanë konflikte të mbrenqme dhe mundohen të tregojnë vetë vetën. Jo vetëm ato probleme, prandaj themi që niveli më i ullët është gjinia e kundërt, pse ata janë në atë moshku, me të vërtet ne nuk themi që ata mos t'i ushqenë disa emocionet të dashurisë pozitive. Mi, po jo vetëm në atë nivel, do me thënë. Por jo vetëm në atë nivel, do me thënë, dhuna nuk duhet të egzistoj as pak. Dhe prandaj them, dhuna fizike, për sëri është një nivel më i ullët. Qka të bëjmë ne me dhunën psikike? Kjo është me e keqa. Desha veç ndërlidhem, fani. Mendoni se dhuna është trashëguse? Me thënë, automatikisht fëmijët si që shojnë shembulin në shpije? Do me thënë, trashëguse, kur themi. Trashëguse, në qofë se e kemi në aspektin genetik, do me thënë, me lindjen edhe trashëgon dhunën, nuk është. Nuk është, ha? Mund kjetë ndo një potencial për të zhvillu. Por në qarë themi, edukimi e ndryshon njëri unë. Me një familje, një prind edukon dy fëmijë, apo? Dy fëmijët janë të njëtit prind. Njëri fëmijë është ndryshe, tjetëri është ndryshe. Ne themi, edukata familjare ndikon shumë të ngritë personalitetin e fëmijë. Por qarë, edhe njëri u individi duhet të punon në vetë vetë e të edukon vetë vetën. Pra ndaj themi, dhuna agresivitetin mund të kjenë elemente potenciale të bartuna, por që ma shumë paraqiten nga problemet e shumë ta që hasen në familje, në shoqëri. Të themi të marrin një shembull dhunën që ja kryojmë në vetë vetës. Jo, vetëm dhuna psikike që themi që ja kryojmë agresiviteti e kryojmë dhe tjetërin. Unë të ashti, mu nuk më pëlqen, ndoshta mund të më provokosh me ndonjë pyetje dhe unë kryoj ndajte e dhunë fizike. Apo, a do tjetë një gërvishja, do tjetë një shuplak, a do tjetë diçka një zëngë, edhe ajo është një dhunë që gjithë e shofin, apo? Edhe mund të vinë mu shifti Besa, apo shifti Linda, nuk është në regull, duhet të përmisoni, kënde ande. Por që ndodhë me dhunën psikike? Ku në mënyrë indirekte ne ndikojmë ditë për ditë e shkatërim vetë vetën, apo dhunën që ja bëmë njëherë vetë vetës, qërë është e dhuna që ja bëmë vetë vetës? Ne edhim se zhvillimi i hofshëm i shoqërisë bartë dhe kërkesat e shumëta, dhe qërë kemi prioritet? Të arim, edhe duke munduar që të arim shumë kënde, edhe vazhdimisht e ngarkojmë vetë vetën. Kjo është një dhunë psikike që ja bëjmë vetë vetës, pa tjetër në këtë orar, ka njëherë unë e rekomandoj dhe japë një këshilë, lironja vetë vetën. Qetë. Duke njësë pre vetë vetës timë dhe duke përcjellë këtë mesashtë gjitha ta që në ndjekim, për edhe ta që së në ndjekim.
Mirë po, prapa i stresi e bon vetën. Stresi është diçka tjetër, dhuna është diçka tjetër. Stresin e duam apo s'duam e kemi. E dini që fjalën për atë fiksimin, kur është fiksimin ta largojmë duke futur me përmbajtje tjera brenda ditës, apo të dëgjojmë një muzikë relaksuese, të merremi me aktivitete fizike, të praktikojmë më shumë, sa aktiviteti fizik edhe të largon nga ajo gjendja psiqike. Por dhunën që e shkaktojmë ndaj fëmijëve, ajo është edhe më tragjike. Të jesh një pedagog i mirë në vete duhet të ngërthesh elemente tjera të kreativitetit. Në këtë mënyrë, profesorët dhe studentët dëshirojnë që të eliminojnë stereotipet, se ky profesion zgjidhet vetëm sa për sy e faqe. Puna, përkushtimi dhe dashuria ndaj këtij profesioni janë tipare që simbolizojnë punën e pedagogut. Të përzgjedhish profesionin e mësuesit nuk do të thotë që të jesh vetëm një nxënës i cili do të shkojë dhe do të përzgjedh drejtimin e programit studimor pedagogji vetëm se nuk ka zgjidhje tjetër. Domethënë që të jesh një mësues në vetvete duhet të kesh elemente kreativiteti, ta duash profesionin tënd dhe njëkohësisht të jesh edhe artist. Domethënë, nuk themi që nxënësit dhe studentët tanë gjithmonë shpekulohet se nuk punojnë, nuk mësojnë, nuk tregojnë kreativitet, por me të vërtetë që një talent të vinë në shprehje apo studentët të vinë në shprehje, ka njëherë duhet që të marim, që ju japim edhe hapësire dhe mundësi ata që të shprehen. Studentët përshëndesin një iniciativ të këtill. Monologu, dramatizimi, ishin kreativitetet që treguan studentët në këtë event, për të pasqyruar në mënyrë sa më të mirë tre faktorët kyç që ndikojnë në procesin edukativo-arsimor, faktorin familje, shkollë, mësues dhe faktorin shërbim profesional. Vetë fakti që kaluam një periudhë shumë të mirë, katër gjatë studimeve, mendoam që të lëmë një gjurmë pozitive. Roli im është një monolog. Unë e përgjithsisht shkruaj mirë me proza, poezi, edhe desha të marra me një monolog nga Qun Lajqi, flitet për Kosovën, për gjërat që kanë ndodhur gjatë luftës së Kosovës. Iniciativa e profesoresës Besa ishte shumë e mirë dhe ne e pritëm, ishim të gatshëm për çdo gjë. Pra unë marr pjesë në dramë, e kam rolin e dritës, pra drama është faktori që ndikon në procesin edukativ arsimor. Ishte hera e parë që organizohet një ngjarje e këtill. Organizatorët shpresojnë se do të mbetet edhe tradicionale, aq më tepër kur në këtë demonstrim asistuan krerët më të lartë të UT-s, për të ndjekur nga afër ngritjen profesionale të kuadrove të rinj të këtij universiteti, në një lëmim mjaft të rëndësishme siç është puna e pedagogut. Rikthehemi në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit Dita Vion me ne. Ju kërkojmë ndjes sepse pak më parë kishim disa probleme teknike dhe u deshqe të ndërpritet emisioni. Mirë po, ne përsëri jemi pozitiv, e kemi këtu Besën. Besa, si ndjehesh? Je në emocion ose jo? Jo, as pak nuk jam në emocion. Përkundrazi, ambientin e keni shumë stimulues dhe kështu që mendimet, bisedat nuk kanë fund. Po të ishte dhe emisioni tre orë do të fliqim, kështu shumë ndjehem mirë dhe pavarësisht problemit teknik që patët, mund të vazhdojmë, nuk është problem. Ajo ishte si marrë mësysh, mund të quaj lirisht. Po, mundet. Okej. Atëherë, për ata cilët tani janë bërë pjesë e emisionit tonë, ju theksojmë që ne, për ndryshe Besa është profesoresh universitare dhe sot flasim për dhunën në familje. Konkretisht ndoqëm kronikën që ne realizuam një javë më parë kur ishim prezent dhe Besën e kemi këtu të na tregojnë lidhje me këtë aktivitet që është realizu, për shkak se Besa atë ditë nuk ishe kod vish, kur ishin studentët e tua këtu. Unë kërkoj falje se nuk erdha dhe nuk isha prezente, pra ndaj e pa është arsysh me dëvijë, se mos dëvijë sikur ju neglizhem dhe sikur nuk ju përkrahim. Shifni, një iniciativë e tillë doli nga vetë ideja se ajë të bëjmë diçka më ndryshe për absolventat se vitet tjera. Po, ajo pjesa e manifestimit ku ata argëtojnë, vishen, dëgjojnë muzikë, valzojnë, është pjesë e këndshme e shënimit të ditës së absolventëve. Po ne si program studimor, do me thënë, menduam që të japim një atmosferë më ndryshe pak punës studentve tanë. Ata, do me thënë, si do të vinë në shprejhje kreativiteti i tyre. Për deri sa unë i përndjekësha gati një vit studentët tanë, ju thosha që, ajde nëse ka mundësi, do me thënë, gjatë ushtrimeve të shok kush për qëfar ka
aftësi. Dhe sa e shifni në rolet, çdo njëri prej studentëve e kishte gjetë rolin. Seriozisht, po, se i përzgjodha ashtu studentët të cilët mundshin ta pasqyrojnë atë rol. Se jo çdo kush mund të aktroj, domethënë të jetë deri në atë nivel të aktrimit. Tash të themi, kur themi student, të jesh një pedagog, është të jesh një artist, të jesh një psikolog, të jesh një edukator i mirë, në vete i përgjithshëm, ti ngërthesh. Nuk themi tash në atë pikën të jesh artist, gjithmonë të dalish para mediumeve apo në për filma, por të biesh në nivelin e fëmijës. Po, unë për ndryshe, atë ditë jam emocionu dhe kam qarë, këta e tregova dhe kur ishin studentet e juaja, mirë po ju thatë, sa patë mundësi atë ditë të bisedojmë, se kjo është një ngjarje e vërtet, e bazuar në ngjarje të vërtet. Do me thënë, nga lindi kjo ideja, kur pash unë potencialin e studentve, dhe duat të theksoj se, para se të flasë për atë, duat të theksoj se në fakultetin tonë, do me thënë, fakultetin filozofik, shpesh janë organizuar aktivitetet të ndryshme. Unë përshëndes edhe kolegët e mi për pun të ndryshme që kanë bërë në aktivitete. Kjo ishtë pak më ndryshe, kishtë një dimenzion pak më ndryshe të realizimit, do me thënë, ishte me dramatizim, ishte me monologun që e patë, pashtu një pik muzikore, por edhe ne kemi edhe aktivitetet tjera që kanë organizuar kolegët e mi dhe i përshëndes shumë, do me thënë, këshu pika-pika edhe mundohan atë të fusim diçka risi dhe të ndryshojmë në procesin arsimor, në ngritjen e cilësis në arsim, dhe të kthehem tash përsëri tek tema e pse e përzgjodha dhe pse shkrujta atë dramën, po atë skenar që ishte Dhuna në familje. Të them të drejtën, e inspiruar nga një ngjarje e vërtet që nuk duat të theksoj ku, kur dhe si e kam parë, letë ngella jo si një sekret, se nuk duat të shpalos gjithë shka. Po vetëm figurativisht. Po, edhe është një fëmi që rjetë nga një familje, me të vërtet që është familje me probleme të mbrenqme, po edhe ekonomike. Edhe ekonomike, edhe të themi dashuria në atë familje, sikur nuk ekziston, dhe është një fëmi, ndoshta nuk është gjini femrore, po është ndo një gjini tjetër, e kështu me rathe, nuk duhet të theksoj shumë, dhe më ka prek rasti kur unë i pash disa elemente për deri sa ndodhja në një hulumtim, ku e njihja personin në fjalë, dhe pikërish për fatë të keqa për të mirë ndodha në hapsirë të asaj mësim dhënëses, dhe tashun ndoshta pak edhe kam modifiku diçka edhe kam lënë, kam shtu aty, të themi, kam ndryshu pak e kam pasuruat ngjarjen, por gjithsesi është një ngjarje, po të lexoni askund nuk do ta gjeni, a është ndonjë dramë e shkruar ose diçka, është një të them një ide që më lindi, ti bashkoj ato tre faktorët këtu që si ndikojnë, dhe të japim një mesazh ti për cilës të gjithë studentët të dinë se me të vërtet punën që do të pranojnë, qofshin punë në arsim, qofshin kudo që të jenë në shoqëri, ta kenë me përgjegjësi dhe të dinë se çfarë duhet të bëjnë. Shpesh ndodhen edhe, për shembull shërbimi profesional, shpesh ndodhë të mos të kryjë punën ashtu si duhet. Psikologu e ka për detyrë që të ndjek të gjitha ta në zënës të cilet kam probleme, nga rjedhin ato probleme, si mund të zgjedhim këta probleme. Ndërka që pedagogu është personi cili duhet të meret me organizimin dhe planifikimin e gjithë procesit mësimor. Në me thënë planin mësimor, programin, të ndjek ata, të jep ide, instrukcione, jo vetëm gjithmon që është bërë të mbikqyrë. Mbikqyrja jo gjithmon të regon cilësi. Po. Apo? Sa mundohen ju këtë të va fut një intrus? Shifni tash ne mundohena, të themi me atë tonën, mundohena, gjatë se nuk është edhe pak të jesh ligjerues 4 vite dhe edhe po mos, una di qka ju them studente, prej kësaj ligjerate timen, prej ligjeratës të një kolegis tjetër, dy fjallë t'im bani ment, ju jeni shumë të pasur. Seriozisht. Inspirimin që va jetë. Dy fjallë edhe ato, pak të në dy fjallë për një ligjerate e mbani. Dhe këshu dy fjallë për asaj, dy fjallë për kësaj, dy fjallë për asaj, do të formin konceptet e veta dhe do të besoj që do të ndikojmë që të konceptojnë dhe të gjykojmë pak më ndryshe se si që ndodhë në realitetin e përdiqë. Ok, se edhe praktika e bëndë vetën, ato janë duko bazuar vetëm... Ne mundohen edhe praktikën të realizëm, në me thane për shkolla, edhe pastaj ata përvoja që i marin që ndjekin praktikën, ne, unë personalisht flasë për vete, bëjmë analisë të orve mësimore, dhe them, ajë të shohëm, qa keni ndjek ju, nuk duaj emrime, do me thane, ishim kemësusja kjo, nuk më intereson mu
personik, që unë nuk jam as këshilltar, nuk jam as ajo që e kam një thënie time. Shpesh ne duam t'i drejtojmë brirat të dashit, e dini që është ajo? Po, e di. Por, në që se shumë insistojmë brinat, asnjëherë nuk drejtojnë. Ato vetëm mund të thehen. Po. A kur thehen, çka thamë, ta ndërlidhi ma temën tjetër është dhunë. Po, shumë e vërtet. Nëse thejmë, asgjë s'kemi bë. A të korrigjojmë në mënyrë kurative të themi, të ndikojmë shumë më pozitive se sa të them. Ajo është më e keqja. Okej, të ndalemi prap tek projekti i fundit që e realizu. Sa e keni pat përkrahen institucionale, kolektive të studentëve njëkohësisht? Të studentëve shifni njerë, studentët, me që ishte hera e parë për studentët tanë flasë të pedagogjikut, ata sigur ka njerë shumë kishin dëshirë. Kur thash, a doni të pregadisin diçka për ju? Ato si kur vrushëm, gjithë një zëshëm. A o profesoresh, ne e bëjmë për 3 ditë, ne e bëjmë... Kur fillu realitetin të bëhet, kur unë mora lejen nga dekani i fakultetit filozofik, profesor doktor Fatbi Osmanin, që dua edhe ta përshëndes tash për momentin, se edhe ajna përkrahu shumë, do me tha, besim pat, na të tha, besa ti mundohu ta bësh, edhe unë të jap leje. Se normal që ne duhet ka njere dhe të marim leje për atë se atë realizujem një aktivitet apo jo. Dhe ajo kur arritin atë nivel se mund të bëhet, ata si kur dal nga dal fillun të tërhiqen, a i vetbesimi ju mungonte, por unë e di qarë thash, kur i provova herën e parë, thash mos haroni, unë kam shumë besim të kjo. Ju nuk jeni të vetdishëm sa të mirë jeni. Dhe kur ju thash se nuk jeni të vetdishëm, atyre si kur ju u motivun, inspirun, se me të vërtet bë ata ishin të shkëllqyër, unë e vetë nuk do të mund që asgjë, të bëj nëse ata nuk kishin potencialet e veta, po ashtu edhe gjithë kolegët që më ndimuan, ju e patë se ishte edhe ajo e dekoru me klasa, gjithë kolegët do me thanë dhanë kontribut që të realizohet një aktivitet i tilë, dhe pikrisht ajo që më bëni shumë qef dhe ishtë në breslënse që edhe ju vetë si mediu me patë se në shoqëruan edhe prorët më të lartë këti institucionit, të Universitetit të Tetovës, edhe ata nuk hezituan. Momentin e fundi që iftuam, ata gjithmonë në mbështesin, do me thamë, ju vetëm ecni për para. Edhe e keni përkrahjen, do me thamë. Po, po, absolutisht, e kemi përkrahjen e të gjithve. Do me thamë, ka njerë, ne rrim edhe po nuk na vinë në shpre. Shifni, edhe në për institucione, këtu që kërkohet, a kemi për arsimin, do me thamë, botimin e një libri, e kështu me ratë, ne thimi, ah, nuk na japin e ve, provo e bërë njëherë. Shumë e vërtet, pa mos e provu asnjëherë. Pa mos e provu, se din ti e ke e përkrahje. Po, pasi që besa jemi në minutat e fundit dhe e shojmë se shumë shpejt ka kalu emisioni. Shpejt vërtet, vërtet, ishtë kënaqësia ime me ty të bisedu. Po, mirë po, si për fund, na japë është një mesazh lidhe me dhunën në familje dhe mediat sa janë edukuese për publikun. Shifni, faktori, kultura e mediumeve, do me thënë, është shumë ka fuqi. Do me thënë, me që mediumet kanë fuqi të këpopulata, të themi, por pas rjetëve sociale. Pas rjetëve sociale. Mos të haroj të ceki këtë. Rjetët sociale tash e kanë kapluar. Po tash ifni një fotografi, rruzullin toksor, aty është një njeri me një laptop dhe që ndjek ato rjetët sociale. Ata pushtojnë dhe kanë pushtuar gjithandej vendin. Po edhe mediumi ka shumë vlerë. Sepse në rjetët sociale nuk e shohim atë afërsin, emocionin që përcilet. Emocionin që përcilet përmes mediumit është prezenca e përcilet. Personave që... Ma efektiv është, dhe me thënë. Pra ndaj, sa më tepër, të merni në emision personat të cilet do të kishin larguar, do t'japin mesaje për cilë se është iniciativa ime, po edhe ndo një psikolog, po edhe ndo një psikoterapeut që meret me këtë çështje, edhe shumë të shërbimeve profesionale të ndryshme dhe të shfaqin realitetin e shoqëris dhe realitetin në shkolla, në familje ku paracitet dhuna edhe sociolog që kanë qasje në këta tema, a unë si besa do të kisha thënë se të ndërmeren masa, cilet janë ata masat këshilta, do me thënë të drejtat e fëmijëve, të respektohen të drejtat e fëmijëve. Ligji për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve të ngritet në një farë niveli pak më të lartë. Kjo është ajo. Po, të ngritet në nivelin më të lartë, se fëmijët duhet të mbrohen. Ku janë ata, ku është ajo ligji për mbrojtjen e fëmijëve, kur këtë dritaret në e shofim në përvetura, në avin, në kërkojnë lypsar të ndryshëm, fëmi shumë të vegjel, dhe pasta i mbledhin ato të mira materiale që i mbledhin, dhe i qojnë një personi që nuk e dim kush është.
Çfarë bën ai? Ai bën keq përdorimin e fëmijëve. Praktikon dhunë ndaj tyre. Prandaj të kemi kujdes dhe si shoqëri të merremi pak me këtë çështje për ngritjen e të drejtave si liq, për të drejtat e fëmijëve të vinë më shumë në shprehje. Ky do të ishte mesazhi dhe shumë mesazhe tjera që ndoshta do të kemi rast edhe në emisione tjera. Patjetër, Besa, nuk është hera e parë dhe fundi që ti je këtu, domethënë. Gjithsesi të jemi një herë shëndoshë mirë. Kjo është kryesorja. E gjithë tjerët. Po, unë të falenderoj jashtë mase dhe për këtë bisedë ta quaj shumë efektive për shkak se ne kemi prekur një diçka, një temë e cila ndoshta bën pjesë në çdo shpi ose larg qoftë domethënë. Nëse jo dhuna në familje. Jo fizika, psiqika, po, si është e sigurt, linda, se dhuna psiqike, të themi bismillah, edhe të çdo familje. Të çdo familje, në formë direkte apo indirekte. Po, të falemderoj dhe njerë Besa, ishme të vërtet knajtësi të kemë këtu, dhe shpresoj që si që tash, mos jetë hera parë dhe e fundit, pasi që ty të pret dhe blerimi, kolegu im, a i ma të rohë që i vërejtje. Po. Kështu që do e kemi shpesh Besën, debatojmë tema të përdiqme. Të falemderoj dhe njerë, suksesen të ardhmen. Falemderit edhe ju. Së shpejti ju presim si një doktor shkence. Do Shifni, dy shkronjat nuk në ndryshojnë shumë, por që bëjnë ngritjen profesionale. Kjo është, do me të ngritet statusi. Atër ishte kjo Besa, edhe njëherë më falni, falemderit shumë, edhe shpresoj edhe njëherë që ju kemi për sëri. Gjithashtu falemderit. Suksese. Ishte Besa Avziu me ne, këtu, ku debatuam lidhje me dhunën, ju kërkojmë djesë dhe njëherë për probleme teknike. Këtë intervjis do keni mundësi të ndiqni më vonë në orën 1, konkretisht dhe njëkohësisht para disa orëve do tjetë edhe në YouTube. Ju përshëndesim, kaloni një ditë sa më të mirë dhe ja ku përfundoj emisioni Ditë Avion me ne. Mirëmbëçi.